kjo çështje gjë konkrete nuk zgjidhet me masa restriktive, edhe u tha edhe është kohë ta diskutojmë, aq më tepër në kushtet kur to që thot studenti, që thot juri që ne shkojmë laborator dhe atje nuk ka mikroskop, dhe shkojmë laborator dhe ka një lavaman. Nuk do duhet të flitej sot për këtë. Domethënë është e mbyllur kjo punë. Nuk do duhet. Është mbyllur fare. Por gjëja në pamje më të madhe, pra çojmë të thonë pyllën jo drurët, është kjo që arsimi në Shqipëri nuk ka qenë kurrë një fushë përparësore dhe do duhet të ishte. Nuk mund të jetë Shqipëria kurrë mirë pa patur fushë përparësore arsimin. Me që përmendin zonja Irlandën, po them, edhe besoj është ditur kjo gjë që Irlanda deri në vitet 70-60, 68-69 ka qenë një nga vendet më të varfëra të Evropës, realisht. Edhe kur shpirt ministri i financave të Irlandës para 15 vjetë, cila ishte masa ekonomike që morët ju bëjë landë një vendet më të mira ekonomikisht në Europë, dhe arsimi. Pa rëgumë arsimi, Irlanda ka një sistem arsimore excellent. Pak, mundi marrë të masat, po universitetet e Dublinit dhe janë të jashtë zakonshme. Irlanda ka... Pra, arsimi është parë edhe kudo, gjithane, si fush për parsore, sepse nuk mund të zhvillohet një vend, nuk mund të ketë ekonomi të mirë, apo shëndetësi të mirë, apo ku dion, që të donë juve, shërbimet mira, një vend pa arsim të mirë. Edhe nuk ka qenë Shqipëri, dhe duhet ta themi edhe që nuk ka qenë. Qeveritë shqiptare, zakonisht janë qeveri populiste, janë të dobta, janë të kia dhe tentojnë të qeverisin në mënyrë të tillë që qeverisja të garantojë fitimin e mandatit dhe fitimin e mandatit dhe mbajtjen e pushtetit dhe me radhë, kështu që si pasojë e këtyre masave, arsimi është lënë pas. Ktu për shembull janë marrë borxhe publike, borxhe publike ka qenë vitin nuk do të bëj politikë, por një shirë për tregu, nuk ka lidhje fare me zonën ministre, por përsi në ndërtesë mënyra si funksionon Shqipëria. Borxhi publik është thënë që ka qenë i lartë në atë periudhë rreth 68%, edhe u tha që do ulet, sot ka shkuar 82% të GDP-s, janë marrë borxh rreth 1.8 miliard euro. Para pak muaj është futur Qeveria në tregun evropian të eurobonove dhe mori 500 milionë euro të tjera. Edhe një pjesë duhet për të paguar paga, pra do duhet që një pjesë e mirë, atë që më i marrin borxh, më i spa ulin borxhin. Po të pagën të investojmë në fusha kaq delikate, kaq emergjente, kaq të rëndësishme si spitali, si e dini ju që nuk do të hynë në këtë detaj. Unë kam një mik, që është profesor, mjekësie. Është kirurg nga më të mirët në spitalin Glezheni, i cili po kërkon tik në Bavari. Sepse mënyra se drejtohet spitali është dramatike. Ne e dimë gjithë, nuk mos synto obete. Thonë e gjithë një tjetër profesor, një kolegu im, që është anestezist mjek në QSUT, po aplikon për tikur dhaj. Edhe për shkak të padrejtësisë se si drejtohet sistemi jonë shëndetësor, ose për shkak të mënyrës se si politika e prish e bjerë të drejtën të mirë. Prekosh, pra, pra këto dhe fenomenës janë, do më dhe që prekosh, fitim ka qenë kjo. Pa, po them, nuk thashe është përgjësia e zonjës Kushi, apo zonjës Tole. Është e qeverisjeve, por me kemi këtu e kësaj qeverisje është sepse kjo ka përgjegjësinë për të, kjo ka 11 vite, nuk është erdhi dje. Jo, apo, qartë, po ka përgjegjësinë për të përmirësuar. Pra, edhe nëse ne jemi mas kaq kohësh në kushte ku s'ka mikroskop. Shikoni, e dini ju në Universitetin Shtetëror të Kölnit, në laboratorin e kimistëve të universitetit, ka student, me cilën kam kontakte, që më tregojnë që edhe një student nga Kazakistani vijnë me një përvojë laboratorike shumë të mirë se sa Shqipëria. Studentët tonë që ikin atje, kanë gjen balancin, më thënë, me laboratorin, megjithëse janë shumë të mirë, se nuk kanë laborator fare shkollën tonë të mes, po zero më fare.